Më çon këtë lati, këtë lati. Këtë lata golli. Të do lata golli. Do të fillon joja pa. I pari nga cirku legjenda të lata golli tha, "Ky tha është për këtë punë." Po këtë punë, po jo vetëm mua, edhe shumë tjerë. E kuptoj, kuptoj. Dhe un shkoj atje dhe më thotë, "Më mishë kjo." Pa aty punë sekonda, është aty do vike un. Që aty fillon, fillon karriera. E kemi një foto të lata golli, do ta shoh që tani sepse mos tum fillin. Sepse let jetë dasmës një foto të lata golli, thonë që po. Është ke dasmë, po kam që vetëm ta kujtoj pak sepse është emri i madh i cirkut shqiptar. Ja, ku ke latin aty me pranverën, bashkëshortën. Ah, ky është dhe Makbulja është shoqja. Se tani duhet të themi dhe gjë që Telati pastaj u bë familje se ti u martove me vajzën e Telatit. Me vajzën e Telatit u martova, po. Po pastaj do na shoshit. A mi qemi këtu ke dasmë, ku e njohë vajzën e Telatit? Atëre ku e njohte tash shoqen e jetës tënde? Po tash kur thua që vajzën e Telatit patjetër ishte cirku që na bashkoi. Pranverja është shumë e vogël. Unë sa dola nga domethënë mbarova ushtrin, erdha dhe pash një tel aty që ishte montuar se si e qysh nuk e di po vras bën e ka montu te Ladi, se çfarë bën ai i rregullon këto vegle dhe kushdo artist mund të hypte dhe të shikonte të punonte atje. Dhe un kaloj një herë dy herë dhe te Ladi më shikon, mas sa kohë më thotë ajde këtu Pavli, po vazhdo se je mirë. Sa ishe ti 16-17 vjeç? A kisha? Jo, kisha baro ushtrin 20. A ku ishe kthyer? 3 vjet ushtar marrin, mbarova ushtrin dhe fillova direkt punën, por karriera ime e dikushme e parë nuk ishte plot ose ishte fillimet e saj. Atëherë më thotë Elati, thotë, vazhdo Pavli si e mirë. Po isha një suport i jashtëzakonshëm, vazhdova, bëra një numër në ateli që unë shërbitesha, numër me dytë, thotë, çfarë ke në plan të bësh, pse shumë tel të bëj? Merre pranverën, thotë. Aty filloi kjo. Pranvera është 10 vjet më vogël se ty? 10 vjet më vogël. Po tash ishte 15 vjeç. Ti këtu jeni një foto me pranverën apo? Jemi bash, po. Jemi bash këtu në tel. Një numër shumë i bukur dhe mbas pak kohësh, jo shumë. Tash unë i them, tash, a isha e vogël tash, si mund të thuash ashtu? Ajo, po thash, i thash dajës tim, si është puna, po është e vogël, kush më, hajtë me mu, tha, e shumë. Sa vjeç ishte pranvera kur kërkove dorë? Po, 15 vjeç ishte. Te Lati tani, qa tha te Lati dhe pak, të dhjerë foton e fejesës se qift më bukur se kjo galerisë kemi pak. Edhe këtë, ja, dhe kjo është super foto. Kjo është foto e fejesës. Tu ka qenë 15 vjeqe dhe ishe foto para se unë t'ik janë kinë. Pasaj në atë kohë kam vajtë në kinë në specializim një vitë. Tu fillon të tragedia. Kur unë isha në kinë, te Lati pati pasojat, kjo pati pasojat, e largu nga qiko, etjere, etjere, një drame vërtet. Në fakt, në e thuj pak që ndodhi me te Latin, sepse ka shumë mister dhe u duke që ishte një erënjë në qafë që i bën te Latin, konjunkturat e partë të më thënë kohës, Shiko, do ta kaloj. Se pastaj ai fitoi dhe pafajsinë atë kohë dhe këtë do ta kaloj duke nxjerrë sciencën, pa u futur në detaj. Jo, shkurt më shkurt sa për. Po, tash ai ishte një sistem i atill ishte domo. Po te Lati kishte familjarët në Jugosllavi, pra në Orë, Shtrup. Po. Edhe midis këtyre lidhjeve ishte fiçori e këto që ishin këtu edhe i thotë shko ke miqtë tu, aty e provokojnë. E provokojnë agent ishe, e provokojnë dhe kur këthej e këtu, ju thojnë, më thotë, edhe arestohet dhe patkesisht e fusin burg. Të Lati, sa vjetë burg bëri të Lati? 6 vjetë e gjysëm. 6 vjetë e gjysëm. Pra ishe një estisur, jo armik i popullit, jo agitacion propagandë dhe... Një kurth, që një pastaj pasojat i vojtët pak edhe juve. Ishe me rafjet larkët, si ishe më lartë jo. E kuptoj. Në pushtet ishe jo. Por ai e vujti dramën edhe jo vetëm ajo, por edhe gjithë familja patjetër. Gjithë familja dhe shumë ka vujtur edhe pranvera që ka ikur në ferm, ka ikur në kombinat tekstilit. Pra ishte një dramë e vërtetë. Unë isha në kinë kur e ndapa. Më vjen më thonë shiko, te Lati ka ndodhur kjo fatkeqësi, ti s'ke punë me atë familje. Që pyet u ktheva nga Kina, pastaj mas 6 vjetësh te Lati doli fitoi pafajsin, por doli me amnistinë e përgjithshme. Po. U kthy dhe në cirk. U kthy në cirk. Po. Udhëse artistik ka dardhën shfaqje me doli tash çfarë mas 6 vjet edhe për ta vënë në vend derën e vet. Doli shfaqje me dinjitet, por kryesore ishte që u kthyen fatosin që ti e një fatos Roshi në... Fatos Roshi është nipi? Nipi, po. I Telatit? Po, a i jonë gurore, i jonë kombinat. Po, dhe ata vojten. Edhe këto, po, edhe këto tjere begjetje, këto, po më thonë, u këthuje dhe i biri, dhe u pati një repolitim dhe filluan jetën.
Unë me pranverën aty, do më thonë, jam njohur dhe i kërkova... Kur martuat, qa viti është kjo, kjo është fotografie dasmës? Ashtë ajo është 84, 7-84, 84, është ke Xhamlliku që thonë... Kishe dalë, kishe fituar pa varësi, kishe fituar pa fajsin? Po, 82-shin do vje, 84, ke Xhamlliku i famshim që thonë këto, edhe kemi bërë në drekë, jo në darkë. Një foto shumë e bukur. Sa serioz ja ty, shumë e bukur foto. Da. Shumë foto. Kjo është histori me pranverë, pasaj u fut në cirkë, u fut prisë gjatorë, u martohëm pasaj edhe drejtime dhe telati prisë gjatorë, dhe një prezentuese shumë, shumë e mire, kanë që në këshu. Kjo është pranvera? Po, pranvera është. Shu të... Sa fi ka pasaj kjo i qift? Të shi, një vajzë, Jonida. Jonida? Jonida. Kam barur ja, këtu jemi, këtu është Jonida. Kjo është Jonida vogël, të janë fotot e grisura që i ka rezistu kosë. Në 89, po, gushtë të në korik të 89-ës. Është Jonida e martuar me Andi Nushin, duha të përmënd, edhe kanë dy fëmi, një djallë, që është Darsi, 7 vjeç, glas parë ka filluar, dhe ajo, kërë puqë e vogël, kjo 3 vjeçare, që është, kjo, ka në një këtu tani, ka këta, ke quar qikë cirë ke këta, apo ako ma shërët? Po ja, problemi është... Kjo është një foto e familje sot, pak a shumë. Ta dajna se mos a shumë. Po, nuk ka cirë, aty të ashtë ka filluar një rrimë këmbje, po ka vëshërsi. Ka vëshërsi dhe edhe unë duan të më afrojnë, problemi që jemi në proces... Se cirë ku sot është në vëshërsi cirë ku sot? Shumë. Qa sugjerimi do japësh të këtyre që nga të gjojnë sot që ja, për ta rrimë këmbë të institucion? Ta një e para e punës, ti thonjë stop shkatërimit pra, stop shkatërimit. Me këtë drejtor që Gerard Kraj Dymeri unë e përshëndes, ka mendime, ka vizion për të reguluar, por do për kraj e pa tjetër. Duhet shtetit të për kraj. Kraj një skenografi? Drejt, skenograf. Po, pa i shumë modern, për qëtë, pra, po. Kjo nuk është cirku, asë si Klajdit, asë si Parmi Salatës, asë shumë. Është pasuri. Pra, duhet shtetit, është pasuri, thati, është pasuri komptare, pa tjetër duhet vejdojë shtetit. Është i ka Blendi Gonqe, nuk kam në... kulturës. I kulturës, nuk kam në jo, mu të them që punoj, por duhet... Po dhe Blendi është vejsh për shpuntor, të shkoj kjo. Bile i lutëm veçenërish kërë ministrit. Që të kthej vëmendjen nga cirku. Po bile lutëm, është dorë, duhet dhe dorë. Pse sot na dëgjojnë edhe let hedhim një këmban, se është institucion shumë i bukur dhe fëmijë ka pafund Shqipëri. Unë kam marrë këmban, po edhe këtu. Jo, vendi i dur është për të thënë një gjë se për të mirën është, për të mirën e përbashkët. Është pasuri kombëtare dhe është një art jashtëzakonshëm që duhet i duhet spektatorit, por në veçantë fëmijëve. Pra nuk ka një art që të edukoj si art i cirkut, ka shumë vlera njerëzore që interpreton dhe i përçon ky art. Profesor Pavli, ta kthemi edhe një herë ke fajo fotografi e familjes që ta shohim. Ktu jam në Kinë këtu. Ktu kjo është një nga turnet e famshëm të Kinës pastaj. Jo turnet. Ju keni qenë specializimi specializimi në Kinë. 75-76. Ne të një vit. Ne një vit 6 artista dhe kjo është një shfaqje përmbyllëse, masi ne morëm numrat aty një vit, atëherë këtu kemi dalë me një shfaqje të përbashkët këtu. Dhe unë jam aty fato salla. Ne mësuam shumë gjëra nga cirku kinez, mësuam gjëra shumë në atë kohë. Me thënë drejtën, nuk mësuam pak, por kur shikonin fotografitë tona, thoshë, ti e këtu habiteshin. Edhe ata mësuan nga ne në një farë mënyre.